Jurikim jep mesajin e fort, bën kërkesën e papritur për ministren Gjonaj në mes të konferencës. Ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Jurikim në vendin ton, teksa ka qenë duke folur në konferencën e nivelit lart antikorrupsion, ku janë pjesë krerët më të lartë të shtetit, ka vlerësuar për punën e saj, ministren e drejtësisë Etilda Gjonaj. Duke cilësuar një mal të lartë korrupsionin, Kim tha se puna e Tilda Gjoni dhe stafit të saj ka qënë për të duar trokitur. Kim u shpre se Shtetet Bashkuarat Amerikës janë të hapur për të mbështetur Shqipërinë në luftën e saj kundër korrupsionin, ndërsa kërkoj që të nisë sa më parë puna e organeve të drejtësisë së re. Korrupsioni është një mal i madh me probleme në Shqipëri, por hap pas hapi ne jemi duke bërë ndryshime. Është një çast për të shënuar para se të nisë deklaratën time standarde dhe për të theksuar leadershipin e ministres Etilda Gjonaj. Keni një nga punët më të vështira. Të japim një duar trokitje ministres në këto momente për punën që ajo së bashku me stafin ka bërë.